Queen youtubera, Queen gamer, Amir Sarat na Game Cost TV. Ja s kom pošti. Unio Meci, Kjo Hamza. Kompjuteri mu ka prish. Jom të revolu. Me Hamzen që tu një qimi kabla. Ikë në nëzirë. Po dhe Spo du me qita tona, heq me pa. Qysh është djen me kajt. Edhe kena deshtu në atë video në gjasht që kom thonë mu mledh me bo ton me GTA sa hina opet u prish, pro mu ka prish tu bo video qëtë video që e kini këshyrë sot që ki? Kur gjë? Kur gjë s'ki, ja? A përshë që është mja hinë agjit kjo? Veç agji kur e nëzirë rypin. Më qitë në kaut. Më qitë në kaut. Conor McGregor. Conor McGregor. Hamza. Du mundu me ndreqë sot kompjuterin. Që, sot 55 ditë se kina ndreqë. Për mi u bojë dhe një video me GTA mujësha diqka ma vonë. Mujësha, mos mujësha. Paq dhe i 2007 më etër. Qështu që Hamza po do mi uru vitin e ri. Si me ti? Unë ju ku më uru një sinar të qëtash. Uri me vit i ri. Uri me cili vit i ri për në vjen qëtash. 2055, në? 2055. I got it. 2020. Ha? Ha? Cilin? 2020, cilin? 2016. 2017. Në kam bet, tash është 7.07. Në kam bet edhe sa orë në kam bet David 3? Edhe 12 që fillon, qa 12 orë. Po, tash edhe sa orë 7 është? Edhe 3 orë. Edhe 5 orë. Edhe 5, a? Po logarit mirë. Po, sa është? 7 edhe 3? Në sa është? Në 12 orë, që është sa është? Po dhe, 5 orë. A mi dhe? Pse po du pak pare edhe? Ha? Në stash. Ti se, o, një që 3, atë një që 3. Dhe i që tash më ka rej Hamza. Po që tash du me rej unë e këto në ashta. Hajde ferë, e këtan? Nga. Ju urojmë këtë vitin e ri. Se bashku. Juraj vit në ri, në qëllat prit një shumë. Në qëllat keni sukses. Që s'po këqyrë qëtu? Qa ati? A dhe prapi ju përshëndesim edhe mu isha me bo një video ma vonë gëta me Hamzen qëtu tu bo e gare me Christmas diqka nëse e ndreqim PC, nëse nuk e ndreqim. Do të mu mundu 2017 me regullu.